Luizi! Si Rush. Rush jesh i mirë. Edhe Rush i ka, Rush... si e thonë të më... Stafi... Me far, pa far... Po ka perle, ka të zirë, ka të bardhe... Pasa nga Rush i betë vera, gjeja me mirë, betë rakia... Që që Luizi e meriton këtë... Rush... Për gjitha të mirë ato me thonë, Rush, verë, raki... Se gjitha për nga Rush... është kodran që fli... Luizi është një dializ gjuar... Që ditë... për shtatet mirë dhe të krijoj mundësin, sidomos për radh par për veten e tij, sepse ai prandaj ka hyrë aty që të krijojë mundësira për veten. Po. Edhe ka dalë shumë mirë. Dhe deri tani përderisa ka ahmetisur dhe ka pataksur gjithë popullin shqiptar, do të thotë që ja ka dalë shumë mirë.